të qenit e bukur, ta pun dhe njëherë, që njerëzit të shikojnë si mundje madhe, nuk ta afrohen. Nuk ta hapun, për kundra zi, me standartizimet që janë në vënë, të hap rrug. Të hap rrug, në Shqipëri e pa flasë. Duhet të kesh buzë të fryra dhe si boqeli që ti jesh aktore numër një në një film. Po e sjell në mënyrën më troqë, po e them në mënyrën më troqë. Kush është aktoria? Si po marrë një tipar të caktuar. Bëra shaka. Dhe shqyrë që nuk jam moderatore, sepse duhet isha pa tjetër një super yll, që të isha një moderatore shumë e mirë. Jo, se kemi pare dhe moderatore. Tani ti mos shiko dy modele klasike që ka gjithë 20 vite në Shqipëri. Para viteve 90 vetëm një ikon ka qënë. Silvana Brace që pa ka qënë pa botox, edhe ka qënë më e bukura pra të ko, edhe gazetarët të tjera të cilat kanë qënë vërtet të bukura, edhe Vjollca Pepa, atë kanë qënë bukurin natyrale, kanë qënë bukurin natyrale dhe dashje pa dashje, duke qënë se në atë ko nuk është vënë bukuria për para talentit apo profesionalizmit, por ka patur vend edhe për këto. Pastaj për të marrë, nëse ka qenë dhe ambient që kanë qenë me kokra njerëzit që zgjidhin për gjëra të tjera. Nëse ka qenë dhe moderatore shumë e mirë dhe vajskinge. Ka vend për të gjithë. Por pas viteve 90 filloi dukshëm, frikshëm, do të thonë duhet të jesh patjetër, është një kriter kohët e fundit është bërë boz ky kriteri që një femër pa hequr nja 30 brianash, pa formuar bel dhe pa pasur 13 kg silikon në buz, nuk mund të jetë një moderatore. Po flas, pa i vëngishtin as kujt. Jo, jo, nuk janë komerç. Komerçi ka zënë frikshëm tregun. Speakerët. Nuk janë cilësi, pra. Personat që bëjnë koncertet sukseshme, që kanë prime timet, Megi, Adi Krasa, nuk është i bukur. Adi Gjebreja, nuk është i bukur. Është janë të mëndshur. Nuk po flasim për meshkujt, po flasim për gjithësi. Nëse të dhe meshkujt, kanë filluar dhe meshkujt. Zimet që janë në kote fundit të tretë, do mos tek moderatoret. Moderatoret, pa tjetër, duhet jenë të bukura. Ne kemi një lojë diversitetit, një moderatore që fletë bukur, një moderatore që fletë bukur, me një që fletë më pak bukur. Duket edhe më e bukur. Që duket më e bukur në ekran, do meret ajo e bukur. Sigur sepse ka klikime. Sot janë futur ndom dhe frikshëm klikimet. Nuk është vetëm fenomen shqiptar. Pra mirë, bota e ka rritur në vite, gradualisht, kurse neve kemi një gjithë të përshë që kemi një lojtë diversitet. I fusim një bunjë, rumun ose bulgar, pa dashur se i kemi fqinjë, do me thënë, po ato ka një standard, do me thënë, për të bukuris për vajzat. Pra dhe janë shumë të egzageruar edhe në ndërhyrja e kirurgjikale. Ndërsa ne kemi një lojtë diversiteti dhe unë mendoj që në Shqipëri ka vënd për të gjithë. Kemi parë moderatore që janë më pak të bukura, apo që janë bërë të bukur. Por nuk po shikohet që në Shqipëri ka vend për të gjithë, sepse ti shikon artiste dhe moderatore shumë të talentuara, që sot rinë në shtëpi dhe më shikojnë mua ty nga ekrani, ndërko dikush tjetër që mund të ketë një loj... Një pra pastaj, tre që reku... Meritokracia po vdes në vëndin tonë. Është edhe një qështje tjetër që tali më... Edhe 3% meritokracia kanë gjelur. Jemi larguar nga kontenti që kryoj më shumë se sa te ajo që duam të përcjellim, apo ajo që duam të shesim. Dhe kjo e dhunon një njëri cili është artisti mirë, e dhunon një talent, i humë vetëbesimin, vdes iniciativa, edhe i të rjetën e jeton me këtë lojtë raume. Tem tjetër, prapo kjo vjen nga vetëbesimin. Tem tjetër që ta diskutojnë. Apo jo, Marsi, të pysim pak Marsi.